Vjen ky top i lart në zonë. Kjo tentativë me kort dhe më pas ke mundësi. Polonia ishte projektuar prej kohësh si testi së vërtetës, një transfert me shkallë vështirësie të lartë, por të biesh në këtë mënyrë, të pasosh një humbje me pokër golash, nuk është kur një rezultat i lehtë për të justifikuar. Në fakt rezultatet dhe mënyra se si e pasuam këtë humbje duket një gënjeshtër e madhe. Polonia në ndëshkoi në çdo zbritje, 4 gjuete në kuadrat, 4 gola, 5 nëse do llogarisim dhe golin anuluar të Lewandowskit. Edireja ishte kujdesur të paktën në letër, të mos e linte asgjë asësisë. I besoi formacionin lojtarëve të njëjtë, nuk kishte asnjë lëvizje ndryshe, madje bën publik formacionin afro 2 orë përpara ndeshjes. Qytetërisht ishim nervoz në fushën e lojës. Brenda 12 minutash u zhbë çdo projekcion teksa u ndëshkuam 3 herë me karton të verdh. Abrashi, Bara e Hysaj. Dersa Lewandowski në topin e parë që erdhi në zonë e dërgoi në rjet. Shqipëria u shkun nga ky gol dhe pa nga pak fitoi qetësi dhe terren në fushën e lojës. Ndërsa në minutën e 25, një asist magjik i Gjasulës, nxori Sokol si kalleshin të vetëm përballë portierit Szczesny. Bomber i Kavajës nuk zgënjeu duke finalizuar me shumë klas. Një gol që riktheu Baras peshën dhe vendosi jo pak në presion ekipin polak. Të besuarit e Edirejas fituan më shumë besim duke ngacmuar shpesh portën e Szczesnit. Por pikërisht atë kur nuk duhej, në momentin ton më të mirë, në minutën e 44, çajmi në qendër të mbrojtës me Buksa, që me kokë dërgoi top në rjet. E pabesueshme. Në pjesën e dytë Lewandowski me një aksion personal përfitoi nga një keq pozicionim total i mbrojtës kuqezi, duke nxjerr të vetëm Krishovjak në shtunë dytë, që i pa shqetësuar dërgoi shifrat në 3-1. Jo vetëm ne në një ditë jo, por në këtë sfidë gjyqtari ndërlikoi më shumë gjëra. Teksa në minutën 64 nuk i ndinjoi as të konsultohej me sistemin VAR, duke na mohuar një penallti të pastër për faull në zonë të Rei Manajit. Zëvendësimet më pas të Edi Rejas nuk kishin asnjë impakt në fushën e lojës. Në fund posuam dhe golin e katërt, duke arkivuar një humbje të rëndë, që zbej jo pak të aventurë kuqezi në kualifikues të botrorit Katar 2022. Linetti.